Kanë mbetur edhe 8 ditë. Deri atëherë, partitë politike kanë afat për të shpalosur programet e tyre qeverisëse për zgjedhjet lokale të 11 tetorit. Edhe gjatë ditës së sotme në për komunat të ndryshme të vendit janë prezentuar programet e kandidatëve për kryetar të komunave. Të ndjekim të përmbledhura këto aktivitete. Qytet të sigur turistike tërheqës për bizneset të gjitha lojeve ka premtuar kandidati i PDK-s për komunën e Kamenicës, Muhamet Kallaba. Ai ka ftuar qytetarët e Kamenicës të votojnë PDK-n për siç ka thënë ai, hapjen e një kapitulli të ri të qeverisjes. Komuna jonë dhe qyteti ynë ka nevoja të ndryshme, e se cila është pothuajse esenciale. Duhet të kemi sistem shëndetësor cilësor me shërbim të shpejt dhe efikas. Sistem arsimor të reformuar, por jo në formën në të cilën është bërë duke lënë qindra nxënës pa mësim. Zhvillim ekonomik dhe infrastruktur duke i ofruar qytetarve kushte më të mira për zhvillimin e bizneseve. Kallaba u zotua po ashtu se do të krijojë kushte për bizneset dhe zhvillimin ekonomik për urbanizimin e qytetit me hapësira të gjelbra dhe të shfrytëzueshme për të gjithë. Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të Prizrenit, Shaqir Totaj, ka prezantuar projektin për parkun e ri të qytetit me parking nën toksor. Ky park, siç thaj, do të transformoj hapësirat pas objektit të shtëpisë bardh. Në këtë projekt parashihet qendër multifunksionale me hapësira të gjelbërta dhe shtigje për këmbësor, hapësira të dedikuara për aktivitete kulturore, kulme të gjelbërta të dedikuara për qytetarët dhe parking tre nivelësh, megjithse 690 vend parkingje. Kandidati për kryetar të Mitrovicës nga Partia Demokratike e Kosovës, Bedri Hamza, ka premtuar punësim për mirësimin e mirëqenje sociale dhe ngritje të standardit jetësor anëkënd kësaj komune. Ti përkrojmë fermeret të që kanë pasur dëme gjatë vitit nga fatkeqësitë natyrore. Ne do t'i subvencionojmë edhe furnizojmë fermeret me serra, sisteme pipi këtë ujitjes në perimokultur, for gruri, ple artificial dhe mekanizëm bujqësor. Bedri Hamza premtoi ndërtim të impiantit për trajtimin e ujrave të zeza dhe instalim të pajisjeve mace për cilësinë e ajrit. Kandidati i PDK-s për kryetar të Prishtinës Uran Ismaili ka nënshkruar para banorëve të Bregut të Diellit listën me zotime që do t'i realizojë nëse ai fiton garën për kryeqytet. Pastërti e ndryshim eficient në çdo pjesë të lagjës. Parking për çdo familje. Largimi i problemit të qenve ndacak. Shtimi i brezave gjelbrues dhe hapësirave sportive. Ndërtimi i shtigjeve të bicikletave si dhe ndërlidhja e tyre me pjesë të lagjeve të tjera. Ulja e shpejtësisë së vozitjes në 30 km brenda lagjeve të Bregut Diellit. Rigjenerimi i platove dhe hapësirave garazhuese. Shtimi i pikave grumbulluese të mbetuinave dhe shportave të rrugës. Ismaili ka thënë se pos zgjidhjes së problemeve të përditshme të qytetarëve, brenda 2 viteve të para të qeverisjes do të jetësoj edhe vizionin për Prishtinën. Kandidati i LDK-s për kryetar të Lipianit Imri Ahmeti ka prezantuar planin e tij qeverisës. Ai ka kërkuar nga qytetarët e Lipianit edhe një mandat qeverisës duke premtuar transformimin e qytetit. Ndër premtime që ka dhënë Ahmeti është edhe vazhdimi investimeve në infrastrukturë. Shtylla e parë është përkraja e kulturës, rinisë dhe sportit. Shtylla e dytë është vazhdimi në investimet në infrastrukturë publike. Shtylla e tretë, arsim dhe shëndetësi cilësore dhe shtylla e katërt, zhvillimi ekonomik lokal dhe bujqësia. Në kuadër të projekteve infrastrukturore, Ahmeti tha se planifikon ndërtimin e 300 parkingjeve dhe ndërtimin e 2 parqeve të mëdha për Lipianin. Kandidati i LDK-s për kryetar të Isogut, Ilir Ferati, në shpalosje të programit të tij ka premtuar mirëqenje për qytetarët e kësaj komune. Ferati mes tjerash në programin e tij ka paraparë mbështetjen e të posalindurve me nga 120 euro. Ndërtimi i qendrave rinore në zonat urbane për zhvillimin e aktiviteteve rinore. Kamponja vetëdijësuese për të rinjtë dhe luftimin e dukurive negative. Krijimi dhe funksionalizimi i këshillave rinore për veprim lokal. Krijimi i hapësirave për lexim për studentët e Istogut. Ferati po ashtu ka premtuar arsim e shëndetësi cilësore për të gjithë, projekte infrastrukturore, mbështetje për rinin dhe sportin, turizmin dhe ambientin.
Rinovimin dhe zgjerimin e stadiumit, zgjerim të objekt të shkollës, mësim gjithditor dhe me një qerë dhe brenda, regulim të lumit Graçanka, si dhe përfundim të infrastrukturës e mbetur në fshatin Miradit të Epërme, ka premtuar Burim Berisha, kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Fush Kosovës. Berisha po ashtu ka thënë se prioritetet e qeverisjes së tij për vitin 2021-2025 janë shëndetësia dhe mirëqenia sociale, arsimi, kultura, rinia dhe sporti, infrastruktura, mjedisi, agrobizneset dhe për të gjitha këto prioritete janë planifikuar rreth 830.000 euro. Siguri, digitalizim në shëndetësi, arsime, shërbime komunale ka premtuar kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Mitrovicës së Jugut Armenda Golli. Ai po ashtu në një takim me gratë ka premtuar edhe ndërtimin dhe funksionalizimin e zonës ekonomike në Frashër si dhe mbylljen e deponisë në Kushtov, e cila ka thënë se është një katastrofë ekologjike. Në arsim gjithashtu është punu një projekt vetëm për arsim për Mitrovicë, edhe do të bëhet një digitalizim i tërë sistemit arsim. Sigurimi që është një problem shumë i madh. Ne kina mendu që të kemi një kompani sigurimit, të paktën kontrollim fizik edhe mbrojtje fizike do të kenë në gjitha gjimnazit. Kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Mitrovicës, Armenda Golli, po ashtu gjatë ditës është takuar edhe me disa qytetarë. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kërkuar votën e Ferizajazve për kandidatin e kësaj partie për kryetar të Ferizajt, Arben Halili. Ashtu si keni qenë, zot, me ju prit gjitha proceseve deri sot. Jam i bindur që me sukses do të esni matutje edhe në zhvillim. Edhe Aleanca është pjesë e suksesit, e storisë suaj. Jam kënaqur sot që ndoj me ju dhe kam përnderë kërkoj votën tuaj për Arben Halilin, kandidat për kryetar nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Haradinaj ka thënë se Ferizaj dhe qytetarët e saj janë storje e suksesit sepse kanë qenë të zot që t'ju prim vetë për para proceseve deri më sot dhe u shprej bindur që me sukses do të ecin edhe më tutje për zhvillimin e më tutjeshëm të Ferizajt dhe se AK-ja është pjesë e këtij suksesi. Kandidati AK-s për kryetar të Prishtinës Daud Haradinaj ka ftuar kundër kandidatët e tij në debat publik. Prishtina dhe qytetarët e saj kanë nevojë të shohin e dëgjojnë idet. Planet e projektet e se cilët prej nesh dhe përbal njëri tjetrit. Thire, kolegëve kandidat, kur do e ku do që e vlerësojnë përbal njëri tjetrit e përbal mira qytetarëve të kryeqytetit, të flasim për sigurinë, për shëndetin, edukimin, kaosin urbanistik dhe dhjetra problemet e tjera që sot shqetësojnë qytetarën e Prishtinës. Sipas Haradinajt, një përballje e tillë do të jepte mundësinë çdo qytetari të Prishtinës që me gjaktotësi të japin verdiktin e tyre më 17 tetor. Mbështetje për bizneset në krim dhe sa më shumë lehtësira ka premtuar kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kryetar të Kamenicës, Faton Jakupi. Ai pasi vizitoi një fabrikë të ujit në këtë komunë, theksoi se bizneset e tilla i kanë munguar Kamenicës dhe për këtë arsye, gjatë 4 viteve të ardhshme në këtë komunë do t'i përkrahë në maksimum bizneset. Faton Jakupi theksoi se Kamenicës i duhen edhe disa biznese të tjera, të cilat do ta zhvillojnë ekonominë e kësaj komune dhe do të krijojnë vende të reja pune dhe do të sigurojnë mirëqenien për qytetarët. Kandidati AK-s për kryetar të Gjakovës Ardian Gjini gjatë takimeve që pati sot me përfaqësues të lagjeve në qytetin e Gjakovës, pasi shpalosi programin e tij qeverisës për mjedisin, e ka vlerësuar lart ruajtjen e ambientit nga vetë qytetarët e kësaj komune, për të cilët tha se janë shembulli punës dhe përkushtimit mjedisor. Një pjesë e madhe e punëve që do t'i bëjmë në vitet që vijnë, për pos investimeve të mëdha që po flasim për hyjëdalin, për stadiumin, për vazhdimin e krenës, do t'jetë jeta në komunitet, e kom quajtur. Jeta në komunitet janë trotuaret, fushat e sporteve, parqet, aspekti i sigurisë në bashkësi, ne si vjet veç e fillojmë vendosjen e dyrve të sigurta dhe interfonve në banesa të cilat nuk i kanë. Kandidati nga radhët e AK-s për kryetar të Gjakovës Ardian Gjini në kuadër të aktiviteteve zgjedhore është takuar me banorët e Jahocit, ku ka shpalosur programin e tij qeverisës për 4 vjeçarin e ardhshëm.
Bodrumet e Rauvecit fal traditës dhe punës e tyre tashmë njihen edhe në disa shtete evropiane dhe për këtë arsye ato do të mbështeten edhe në të ardhmen. Ky është premtimi që ka dhënë Smail Latifi, kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kryetar të Rauvecit. Lativi po ashtu është zotuar se sikurse në të kaluarën, edhe pas 17 tetorit me AK në qeverisje në Rauvec, bujqësia e sidomos rushi e prodhimi i rushit dhe prodhimet bio që po kultivohen në këtë komunë janë sektor kyç për zhvillimin e Rauvecit dhe si të tilla do të jenë top prioritetet e tij. Asfaltimin e të gjitha rrugëve rurale të mbetura të pasfaltuara e ka premtuar kandidati për kryetar të Isogut nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Beg Berisha. Përshëndetje. Unë jam i njoftuar për të gjitha problemet dhe hallet e qytetarit në Istok. Po ashtu jam i njoftuar për gjitha rrugët që nuk janë ndërtuar. I premtoj të gjitha, e premtoj edhe rrugën në Dobrush, e di që për një kohë gjatë kanë kërku, e premtoj edhe do ta bëjmë. Mëtutje Berisha tha se përmes plan programit të tij, kërkesat e banorëve të Istokut për infrastrukturë do të plotësohen. Me motën ecim Prishtinës, kandidati i vetëvendosjes për kryetar të Prishtinës Arben Vitia është takuar me qytetar të lagjeve të ndryshme si dhe ka vizituar biznese. Vitia ka dëgjuar për problemet dhe kërkesat e qytetarve, derisa u ka premtuar se nëse merr besimin, do t'i adresojë ato në qeverisjen e ardhshme. Po vjen njerëz zakonisht një, se që çdo qytet ke çështën tonë patriarkale, nëse gratë nuk bëhen bashk dhe nuk kallëzojnë potencialin e tyre, përveç nga burrat e pamshka bon. Vitia ka shtuar se në qeverisjen e tij do të mbështes bizneset të cilat udhëhiqen nga gratë. Kandidatja për kryetare të Gjakovës nga radhë televizijës vetëvendosje Mimoza Kusari Lila gjatë takimit të sotëm me përfaqësues të bizneseve, pronarët të cilave kryesisht janë gratë, shpalosi programin e saj zgjedhor në të cilin tha se janë parapar edhe grante për këto biznese të vogla. Këtu po shohim përfaqësues të artizanateve, të cilët me zell dhe përkushtim vazhdojnë të mbajnë traditën, por nëse nuk është dora institucionale për t'ju ndihmuar në vitet e ardhshme, edhe ata do të heqin dorë për arsye se nuk do të ketë mundësi të vazhdohet me mbijetesë. Kusari Lila po ashtu premtoi mbështetje edhe për ato biznese që vijnë nga organizatat jo qeveritare e që sipas saj po bëjnë punë shumë të mirë në mbrojtje të gruas. Kandidatja për kryetare të Gjakovës Kusari Lila gjatë ditës së sotme pati edhe takime të tjera ku ka shpalosur programin e saj qeverisës. Bujqësia është njëra ndër shtyllat më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik të komunës së Isogut dhe për këtë arsye bujqit dhe fermerët meritojnë kushte shumë më të mira, ka thënë kandidati i vetëvendosjes për të parin e kësaj komune Agron Avdijaj. Ne do ta bëjmë po ashtu subvencionimin e sektorëve të ndryshëm të bujqësisë siç janë blegtoria dhe përmirësimi racori gjelëve, perimtaria, pemtaria, bletaria, peshkatarisë, sektorin e bimëve mjekuese aromatike si dhe shumë sektorë të tjerë të rëndësishëm. Ai po ashtu bujqve dhe fermerve u ka premtuar edhe krijimin e hapsirës për shitjen e produkteve të tyre, e të cilat do të mund t'i shesin në tregun e gjelbër, i cili do të ndërtohet me kushte moderne dhe hapsira të mjaftueshme për tregtimin e produkteve të secilit bujk e fermer. Lipjani ka potencial të madh për zhvillimin e bujqësisë, por duhet mbështetje institucionale, kështu ka thënë kandidati i vetëvendosjes për kryetar të Lipjanit Adnan Rustemi. Ne zotohemi se për zgjedhja përfituesve të subvencioneve do të jetë transparente e me merit të plot. Fermerve tonë nuk do të bënë më barë produktet e tyre sepse s'kanë si shesin. Ne do të kryojmë tregun ditor për ta, ku ata do të mund t'i plasojnë në shesin produktet e tyre. Rustemi po ashtu ka premtuar se do të mbështesin sektorin e pemtaris e blektoris si dhe kryimin e tregut ditor për fermerët. Zyrtar të Aleancës Kosova e Re kanë kritikuar disa media se kanë anashkaluar kandidatin e tyre për kryetar të Prishtinës, Gëzim Emeti, teksa kanë paralajmëruar se lidhur me këtë do të paraqesin ankesë para Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisionit të Pavarur për Media. Në një monitorim pothuajse një mujor nga shtopi zgjedhor i AKR-s për kandidatin e komunës së Prishtinës është vërejtur se disa media të cilat të bëjnë matje në opinionit bënë shkelje të ligjeve mediatike me apo pa vetëdije duke anashkaluar njërin kandidat për kryetar të komunës së Prishtinës, gjithsesi zotin Gëzim Mehmeti, kandidat i Aleancës Kosovare. Ne do t'i drejtohemi edhe Këshillit të Pavarur të Mediave, KQZ-s, organeve tjera kompetente të Kosovës. Një çështje tjetër, të cilat unë do bëj apel, ka të bëjë me ballafaçimin e kandidatëve të Prishtinës. Në rast se nuk do të ketë ballafaçim, unë jam i gatshëm çdo herë të ballafaqohem në çdo media të cilët kërkon. Si pas tyre, mos përfshirja në sondaje e një kandidati të certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve paraqet shkelje ligjore.
Zyrtar të AKR-s njoftuan se janë duke përgatitur edhe një denoncim për platformën Facebook, si dhe thanë se e kanë informuar edhe zyrën e BE-s në Prishtinë që merret me monitorimin e zgjedhjeve në Prishtinë dhe në gjithë Kosovën. Secila hapësirë publike e uzurpuar do t'u kthejë qytetarëve dhe parkingu do të jetë falas për të gjithë. Ky është dhëtimi që ka dhënë Driton Ajazi, kandidat për kryetar të Drenasit nga Iniciativa Demokratët për Drenasin. Ai ka akuzuar pushtetin lokal duke thënë se ka uzurpuar hapësira kryesore të parkingjeve, ku disa prej tyre i kanë bërë me pagesë vjetore për banorët e disa me pagesë për orë, por dhe i ka rezervuar vetëm për veturat për zyrtarët komunal. Ajaza është dhëtuar se pas 17 tetorit, me ardhjen e tyre në pushtet në Drenas, se cila familje rezidente do të ketë parkingun e rezervuar dhe nuk do të ketë nevoj për pagesë komunale.